Figura e mësuesit është lakmuar në shoqëri si prindi i dytë i një nxënësi. Pas viteve 1990 në vazhdim, kjo marrëdhënie ka pasur ndryshime. Në ato pak raste, autoriteti i mësuesit ra, dhe duke qenë nxënësit ata që i treguan kufijtë e komunikimit. Së duke se po bëhen përpjekje për të hyrë në një fazë të re të procesit të mësimdhënies dhe mësimnxënies, e kjo ka ndodhur dhe në ura të ndryshme komunikimi mes mësuesit dhe nxënësit. Marrëdhëniet mësues-nxënës janë më të buta. Po flasim gjithmonë brenda kontekstit të rregullave dhe ligjeve, por jemi të paktën në momentin më njerëzore dhe rregullat janë zbutur që shiko duhet të bësh këtë që them unë. Por të paktën është një diçka që do ta bëjmë bashk. Kemi një detyrë për të realizuar të gjithë bashk dhe ata janë afruar, mendoj janë afruar më tepër. Mësuese Aurela ka 30 vite në këtë profesion dhe ka zhvilluar lëndën e matematikës. Ajo ka mësuar dhe edukuar shumë brezda. Kur e kthen kohën pas, sheh se marrëdhënia me nxënësit ishte më e ftohtë dhe e prerë. Çdo vit është një sfidë e re për të. Dhe në fund ajo thotë se ja ka arritur qëllimin e saj. Marrëdhënia e nxënësit me mësuesin atë kohë ka qenë më komplekse. Ishin më të trëmbur po flasim sepse ekzistonte shumë ligji më tepër se sa sot. Sot ekzistojnë gjëra të tjera. Atëherë ishte shumë më e ftohtë atmosfera mësues në zonës. Luhatit e kësaj marrëdhënie ndër vite sot duke më të stabilizuara, edhe agresiviteti i shfaqur në vitet e mëparshme ndaj mësuesve është shuar me kalimin e kohës dhe ky brez i rinë nxënësve nuk i përkas natyre që nuk din të respektojnë, përkundrazi.